Sovran, pa Amerikën, as në zyret tone nuk je. Dhe po e përsëris me qëllim, sot. Po se qashtu është, nuk je sovran pa Amerikën. S'mun është me konë sovran pa Amerikën. As jemi bo shtet pa Amerikën. As muj me mojtë shtetin pa Amerikën. Edhe ata që menujnë që një qëndrim i tillë servilizëm, i kanë dy opcione. Ja për një mea janë totalisht pa meqëm, ja për një mea punojnë kundër Kosovës. S'ka mes tu. Me menu që ti kryen në veti. Po ka nisë me thonë i kena disa dallime me Amerikën. Kush je mërë ti me pos dallime me Amerikën? A je normal? Qysh ki dallime? Franca s'po guxon me pos dallime me Amerikën. Gjermania s'ka dallime me Amerikën. Si me thonë, Japonia s'po ka dallime me Amerikën, janë fuqi nukleare. Ti po vdel në do deputet kena pak dallime se s'pi kuptojnë ata dosane. Një me s'pi kuptojnë Amerika dosane, duhet me ja shpjegu deputetet edhe deputetët e Albin Kurtit Amerikës, qysh në diplomaci na i kemi disa dallime se ju s'pedini sot këshijën sërb, e duhet me ju kallzuna. Mon jam i shqetësum, po e flas në qëtë formë, po shqetësimin pe asoj dite e kanë madh. Jam shoku më s'mi rajt, takimin që përmendja e kom pas caktum ma herët, po jam shoku kur e kom lexu, sepse është shumë o dënim i romve.